Nga policia shqiptare dhe homologët evropian janë ekstraduar drejt vendit tonë dhe anasjelltas tre persona të ndaluar, të cilët ndodheshin të shpallur në kërkim nga autoritetet ligjzbatuese. Nga Shqipëria drejt Italisë është ekstraduar 26 vjeçari Mateo Gjepali, i konsideruar një nga busat kryesor të narkotrafikut në veri të Italisë. Mateo Gjepali ishte shpallur në kërkim pas hetimeve dhe ekzekutimit të operacionit të koduar pik, i cili çoi në shkatërimin e një grupi kriminal trafikantësh shqiptar e në sekuestrimin e mbi 40 kg heroin e disa armëve në një apartament në Rëvana në shkurt të 2018-s. Pas kërkimeve nga autoritetet, ai është lokalizuar në vendin tonë, ndërsa gjykata ka miratuar ekstradimin e tij drejt vendit fqinj. Ndërkohë nga Italia drejt Shqipërisë, është ekstraduar 47 vjeçari Leonard Kodra nga Malësia e Madhe, i cili ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar, pasi gjykata e Apelit Shkodër e ka dënuar me 5 vite e qelirie për prodhim dhe shitje narkotikësh. Ndërkohë i ekstraduari i tretë është një 25 vjeçar nga Kosova, i cili është arrestuar pak kohë më parë në Shqipëri. Ai është dërguar nga autoritetet drejt Gjermanisë, pasi drejtësia gjermane e ka shpallur në kërkim për vrasje të mbetur në tentativë.